Sektori për krimet e rënda në policinë e Tiranës në bashkëpunim me komisariatin numër 2 po vijojnë hetimet mbi shpërthimin e fuqishëm rreth 1:30 pas mesnatë në një pallat 13 katësh në rrugën Margarita Tutulani në kryeqytet. Rreth 500 gram tritol mendohet të jetë vendosur në korridorin e katit të 5 të pallatit, pranë apartamentit të shtetasit Naim Kaçori. Ky i fundit ka mbajtur më parë disa detyra të rëndësishme, por ka mohuar të ketë qenë shënjestra e sulmit. Ndërkohë, shpërthimi fuqishëm ka alarmuar banorët e zonës dhe ka lënë pas dëme të konsiderueshme materiale në shumicën e apartamenteve. Në thanë drejtë, shpërthimi ja zakonisht e fortë. Ja zakonisht e fortë. Qartë thajmë, ne u të në rumë. Mu për vetën, mu shpia, jo mu, po gjithë me gjama, Allah unë arrujtë. Ekspertë të policisë u kthyen mëngjesin e së martës në vend gjarje dhe sekuestruan pamjet filmike të disa kamerave të sigurisë, të cilat mund të ndihmojnë në zbulimin e autorit. Policia dyshon se sasia e tritolit ka qenë lidhur me fitil përcjellës dhe autori nuk ka patur për qëllim të lëndoj njerëz, por të dërgojë një mesazh dhe pikërisht ndaj zgjedhur ora 1:30 pas mesnatë. Burime nga policia po ashtu pohojnë se autori mund të ketë ngatruar pallat, pasi në atë zonë jetojnë disa persona të tjerë problematikë.